Jemi këthyre sërish, do vedim flasin për zhvillimet kryesore, janë dy, në dy vënde është fokus i ditën e sotme, në Strasburg, ku është Partia Demokratike duke protestuar atje, por edhe në SPAK, dhe për të folur për këto dy tema, kam nga si të kem kolegun Ben Andoni. Ben, përshëndes, falemderit që u bashkove në studio, virtualisht. Po, përshëndet edhe misu që... Ben, po nisë me njerë me atakimin dhe protestat në Strasburg të Partisë Demokratike, si e shek të lëvizja? Po, shikoj si lëvizja të mirë, në mënyrën e ndryshimit të estetikës protestës që po bën Partia Demokratike. Në një farë mënyrë po tregon që ditë bëj edhe protestat qeta, edhe të paktën me një lloj kuptimi. Ajo që kam parë gjithmonë ke Partia Demokratike ka qenë një lloj shtërpësie e formave të protestës të tyre. Janë protesta që vazhdimisht kulmojnë në gjëra që publiku i di shumë mirë, dhe në fund vazhdojnë ato periullat e pauzave shumë të mëdha që të regojnë që Partia Demokratike është ende e paqartë për objektivat e saj. Kuptohet përveç objektivit madhor që është rikthimi në pushtet. Po, protesta e sotme në Strasburg, mendoj që është një protestë e mirë për ta, qytetare, kujteshme, kuruar. Nuk besoj se mund të arrijë një objektiv të lartë për arsyen e vetme që ju e dini, protesta të tilla janë të vazhdueshme në institucionet ndërkombëtare, por në një farë mënyrë sot ata i kanë bërë shumë mirë dhe demokracisë shqiptare, sepse tregojnë që në Shqipëri mund të protestohet dhe individi shqiptar ditën protestoi dhe madje ditë protestoi edhe mirë. Uroj që në vazhdim të gjejnë forma tjera proteste, para për të sensibilizuar shumë publikun, po dhe dyta për të përballuar ngarkesën shumë të madhe që kanë për të rikthyer në pushtet. Paçka se duket që rruga tyre është jashtëzakonisht e vështirë. E kuptoj, por Ben, kisha parë për parë kolegen Monata Mishketa nga Strasburga, jeton prej vitesh aty dhe tha, fakt është hera parë që deputet protestojnë jashtë Parlamentit Evropian, kemi parë shumë individ edhe personat vetëm duke protestuar, organizata, shoqata, por deputet është hera parë. Po, prandaj sa po ju thash që është një ndryshim i formës së protestave. Tash ne mund të gjejmë gjëra, të themi, mund të gjejmë stereotipe që pozitive, që negative, ose mund të flasim për precedent. Po ja, ky është një precedent i parë që bëhet nga Shqipëria, dhe kini parasysh që Shqipëria është parë gjithmonë si një vend i çuditshëm që eksporton vetëm krimi, eksporton vetëm problematika. Në këtë radhë po tregon që ditë bëjë një protest ndryshe. Ju thash dhe diçka tjetër që protestat të rangjeve të tilla më shumë i shërben demokracisë si një vendi, se të tregojnë që niveli është i tillë sa ti mund të arrish protestosh kudo, domethënë. Por ajo që ju thash dhe një herë tjetër është që kjo lloj qartësie, kjo lloj qetësie e tyre duhet të jetë në forma të caktuar edhe në Shqipëri, e para për t'u rikthyer institucioneve, po e dyta për të treguar që din të bëjnë pushtet, sepse protestat e ke fundit nuk ka nevoj vetëm të tregoj atë që ka bën qeveria që është në fuqi, sepse atë më shumë se kushdo po e bën media dhe po e bën spaku. Por një farë mënyrë tregon formën se si një forcë politike përballet me këtë lloj qasje. Dhe mendoj që ky është caku më i lartë që mund të arrijnë ata për sa i përket zërit që përçojnë institucionet ndërkombëtare. Por nga ana tjetër ju e dini shumë mirë që opozita ka mundësi të përfaqësohet, sepse është në delegacionet shqiptare, ka përfaqësues të opozitës dhe ata janë munduar ta ngrenë zërin për Shqipërinë edhe për problematikat e tyre. Ndërkohë që ka edhe të dërguar apostafat që merret me problemet e rajonit në Parlamentin Evropian, i cili gjithmonë e ka zërin opozitës, e di zërin opozitës. Në këtë rast, opozita bën diçka që ta përçoj zërin direkt të forcës së saj dhe të tregoj një lloj qytetarie përpara një institucioni të tillë. Megjithatë ju e dini Strasburgu, përveç Parlamentit Evropian, merret shumë dhe me të drejtat e njerëzit. Dhe këtu është dhe simbolika në vetvete e protestës së Partisë Demokratike që në Shqipëri, përveç një qeverisje të keqe, ka shumë problematika dhe me të drejtat e njerëzit. Prandaj është ngritur kauza e Zotit Saliani dhe kuptohet Zotit Berisha. Por Ben, në fakt e pyeta Zotin Koreshi pak më parë, thash, okay, duket sikur
me këtë protest ju bërit kuptoni që deputetët e Parlamentit Evropian nuk janë ndjenit asaj çfarë ndodh në Shqipëri dhe zoti Koleshi tha që nuk janë informuar siç duhet. Për ju si është, si është? Janë nuk janë informuar, janë ndjenit asaj çfarë ndodh në Shqipëri? Thimi, ju e dini shumë mirë që ata për shumë gjëra janë shumë më të informuar se ne. Pa. E para sepse vetëm t'ju them një element. Ata e shqyrtojnë Shqipërinë nga përfaqësimi i raporteve. Dhe çfarë do të thotë Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, raportet që jepen për Shqipërinë tregojnë që jo vetëm e njohin Shqipërinë në themel, por të paktën ata njohin dhe indikatorët ekonomik, social, të cilët tregojnë mënyrën se si qeveriset një vend. Kurse mënyrën pastaj detajimin për këto ata e marrin nëpërmjet agjencive të ndryshme, dhe cili është interesuar për Shqipërinë ka raporte gati të detajuara për çdo sektor të vendit tonë, që nga investimet, që nga performanca e qeverisjes, po dhe nga indikatorët ekonomik që thash pak më përpara. Prandaj zoti Koreshi dhe tjerë duhet të bëhen të qartë për diçka që edhe ata vet. Protesta është simbolike për të treguar peshën e tyre dhe mënyrën që zëri i tyre të përcillet tashmë edhe në Strasburg. Por shqesimet e qeverisjes shqiptare dihen shumë mirë, qoftë në Strasburg, qoftë në instanca të tjera. Po mos të diheshin mirë këto, ju e dini, nuk do kritikohesh pakti Rama Meloni, po mos të diesh kjo, nuk do kritikohesh Shqipëria vazhdimisht për hapat të saj. Prandaj po them që qeverisja demokratike duhet ta heqë këtë lloj narrative që më të shumë i tregon sikur nuk e njohin Shqipërinë, sikur jetojnë në shtet paralel. Duhet të njohin Shqipërinë shumë më mirë se sa ne, sepse gjykojnë ftohtë, ndërsa ne gjykojmë, ju e dini, në krahët të dy forcave politike. Ok, Ben, duha ndroj pak tem, dalemi të lajmi tjetër me shumë rëndësi, arestimi i Ilir Metës. Si e pe ato që farë ndodhi, momentin arestimit, akuzën e spak nda i tim dhe zonjës Kryemadhit, reagimet e sotme edhe gjatë seancës që ka pasur për plasë debatit shumë dhe me si Ilir Metës dhe krye prokurorit spak Dumani. Thimi, ju e dini të paktin që ka një procedur për arestime. Në qopë se procedura ka qenë vetëm në atë loj arestimi, duke që lë jashtëzakonisht për dëshiruar, sepse është njeriu që i ka pasur funksionet më të larta në historinë e funksionalizimit të shtetit shqiptar. Ndërkohë që ne dim dhe diçka tjetër që forcat policore në aksionet të tila, sepse nuk ka qenë BKH-ja, po kanë qenë forcat policore, janë në trupat e tyre ka kamera. Dhe pa u dhën rezultati këtyre kamerave, ne nuk mund të gjykojmë dot, sepse kemi një deklaratë zyrtare të policisë si pas të cilës presidenti, ish presidenti vendit, ka bërë kundërshtimin, madje edhe sot ju e dini në seansa e ka reaguar jashtë zakonisht ashpër ndaj prokurorëve dhe prandaj qasja e policisë ka qenë e tillë. Cila do të ketë qenë, në mendimin tim personal, një arrestim i tillë kishte mundësinë që të bëhesh pa përdorimin e një lloji force të tillë. Ndërsa për sa i përket masës së arrestit sot, dua ta përmbledh me pak fjalë, Thimi. Prisja që ish presidenti i vendit tim, gjithashtu dhe zonja Kryemadhi që është deputete e parlamentit shqiptar, prisja që të përballen me dinjitet, me drejtësinë, është drejtësia e vendit tonë edhe e tyre bashkë. Dhe mënyra se si përfaqësohesh në momente të këqija, siç janë këto, është mënyra që tregon karakterin e individit. Dhe më vjen keq ta them, por sot përfaqësimi i zotit Meta ka lënë jashtëzakonisht për të dëshiruar edhe i zonjës Kryemadhit. E para, t'ju them një element, të dy e njohin aq mirë shtetin tonë sepse e kanë drejtuar në segmentet më të larta zoti Meta, sa të bënte një përballje me dinjitet dhe në qoftë se është i pafajshëm ashtu siç deklarohet edhe zonja Kryemadhi, nuk ka lartësi më të madhe se sa të përballesh me drejtësinë. Këtë ka treguar historia. Lartësitë më të mëdha të individualiteteve gjatë historisë botërore
ka qenë mënyra kur janë përballur në gjyqje dhe ka pasur gjyqje shumë më të vështira se sa këto gjyqje. Dhe ju e dini që zoti Meta gjatë gjithë tyre kove, për shembull ne media kemi shërbyer si një lloj sinjalizuesi për ta, duhet kishte gjetur një ekip të tërë juristësh për ta mbrojtur me dinjitet, sepse çështja e tij është një çështje jashtëzakonisht e vështirë. Po, për zonjën Kryemadhit, se kishit kritika edhe për zonjën Kryemadhit. Po, mënyra e qasje saj linte jashtëzakonisht shumë për të dëshiruar. Konferenca dje më pas, edhe komunikimin sot për para spakut. Thimi, t'ju them një element prapë, është deputet e parlamentit shqiptar, është drejtësia e vendit tonë, ashtu si që është dhe drejtësia e saj. Kartoni saj ka qenë ndërmjet 120 kartonave të reformës në drejtësi. Le të tregoj në sallën e gjyqit, me gjithë personalitetin e vetë, me ekipin e vetë drejtues, të tregoj pafajsin. E para sepse do fitoj pik më shumë se çdo kontribut që ka dhënë për shtetin shqiptar, po do shikosh dhe nivelin intelektual dhe nivelin moral të saj, në qoftë se do ditë përfaqësohet. Por më vjen keq ta them, këtu për një moment bashkohem me zonjën Kryemadhit, që nuk e kuptoj se si dosje të tilla rrjedhin përpara se të bëhen të njohura, do ketë vështirësi të jashtëzakonshme, sepse akt akuza nga ajo që ne kemi konsultuar nga media, kam frikë që është jashtëzakonisht e rëndë. Dhe unë besoj që ish bashkëpunëtor të tyre, ashtu si segmentet të tjerë, kam pranuar që të dëshmojnë kundër tyre. Dhe në qoftë se ndoqet me kujdes dhe në mënyrën kur SPAKU ka për referimin zyrtar, ka përmendur 5 vende që ishte mirënjohje për bashkëpunimin, po mendoj që i pret një gjykim jashtëzakonisht i gjatë dhe lodhës. Dhe të paktën këtu kam parë që qoftë zoti Meta, qoftë zonja Kryemadhit janë të keq informuar për ndodhira të tilla në botë. Duhet kenë parasysh tani ky është halli i tyre, nuk është më halli i shqiptarëve. Që do të thotë, duhet të zgjedhin ekipe juristësh të mirë t'i përballojnë dhe nga ana tjetër të jenë të durueshëm para një procesi i cili do marrë jo vetëm kohë, por do marrë shumë qasje edhe për sa i përket pikpamjeve të tyre që kanë paraqitur në publik, qoftë morale, qoftë politike dhe të tjera. Kam frikë se me atë akt akuzë tashmë ata janë pa e prezumuar, do me thënë, sepse nuk mund të prezumojnë fajsinë e tyre, po të pak të nga një parashikim që mund bëj, është që karriera politike të dyve, e zotit Meta ka kohë që kam baruar për mua, dhe madje kam shprehur një artikull që në momentin kur ai është bërë president, megjithatë edhe kur ishte zoti president, i gjeta disa element mirë, po për zonjën Kryemadhit mendoj që është fundi vetë politik. E kuptoj, me që përmende politikën dhe karrierën politike, dhe në çfarë ndodh me opozitën? Kemi Sali Berishën prej gati 10 muajsh në arrest shtëpie, nga ana tjetër kemi Ilir Metën në arrest në burg. Çfarë ndodh tani me aksionin opozitar? Është njoftuar një protestë kombëtare datë 29. Janë zgjedhjet në prill, në maj, duke pasur dy drejtuesit e dy partive kryesore të opozitës. Në këto kushte çfarë ndodh? Ju keni shumë të drejtë, po tani është mundësia që Partia Demokratike të nxjerrë mësime nga historia. E para që ta mbajë gjallë frymën e Partisë Demokratike, po atë frymë të vitit 90, atë frymë kur gjithë njerëzit ishin të bashkuar, dhe kjo frymë mbahet duke bërë një kuvend të ri dhe duke zgjedhur strukturë krejt të re të Partisë Demokratike. Vërtet është pak vonët, po unë mendoj që është koha për ta bërë këtë. Ndërsa për sa i përket formacionit Partisë Lirisë, mendoj që e ardhmja tyre është shumë e vështirë. E para sepse nuk kanë mundësi që të artikulojnë gjëra më demokratike, sepse përballë kanë një çështje me të cilën lidhen kryetari i partisë, po edhe një nga personazhet që ka drejtuar partinë më përpara,
Po e dyta është edhe në qovë se keni parë me kujdes, qovë ke partia demokratike, qovë ke partia e liris, nuk kanë bërë një gjithë të thjesht që në politikë është nga elementet kërësorë. Në shdo moment, në shdo situatë vështirë, ti gjithmonë duhet të lësh porta komunikimi me tuaj, porta komunikimi me të themi ringritjen tënde. Ata janë kategorik përsa i përket Berishës edhe Metës. Dhe prandaj po them që zgjedhjet e vitit 2025 balancën do arrin thjesht nga korrupsioni dhe nga keqeverisja e Zotit Rama, kurse kjo mënyrë pushtetit do më thënë do keni parasysh që Partia Demokratike do eci thjesht me inercinë e asaj që njerëzit mbështesin, por kjo situatë politike më besoni që do shkaktoj që në votimet e vitit 2025 të ketë një bojkot shumë të madhë të publikut. Por duke parë gjithë këtë situatë, Ben, ka në një shansë, partitë e reja ka në një shansë të një që me këtë situatë, me gjithë të çfarë ka ndodhur, të dalin ato sipër dhe të jenë, e themi, forcat kryesore, kingmakersat në skenën politike në vend, apo sërish do tjetë partia demokratike aty, me aqë vota se do ketë kali drejtues, ose lokomotiva drejtues e opozitës, ose mashorancës? Do ishte, në shumë të drejtë, do ishte e tilë në qopë se ato do gjeni një fill të përbashkët. Po kini parasysh që ato janë të paqarta pak për vijin ideologjike, përveç më duket që Zoti Qori ka një qartësi për sa i përket ideologjisë. Po, është i majtë. Kurse grupimet e tjera janë thjesht kundër... I ekstremit majtë, po. Po, kurse grupimet e tjera më shumë janë kundër establishmentit, po duket një pjesë e tyre është gati të flirtoj edhe me Partinë Demokratike. Në mendimin tim do ishte gjë e madhe në qoftë se ato fillimisht do krijonin një qendër të qendrës. Më kuptoni, një grup i cili të qëndronte në qendër mes të djathtës dhe të majtës, e para për të pasur përfaqësi në parlament dhe e dyta për të bërë presion për të prishur marrëveshja e vitit 2008, që do të thotë një presion mbi dy partitë kryesore që të votohesh ulja e pragut, dhe më besoni, në atë moment fillon fillimi fundit për Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste. E para sepse të dyja nuk i përfaqësojnë më shqiptarët me politikat e tyre, por e dyta janë aq shumë të konsumuara sa që publiku nuk do më që ti nuk do më të përfaqësohet realisht për tyre, por votohet për inerci, votohet thjesht sepse ti ke nevojë që të kesh votën tënde të përfaqësuar diku. Dhe besoj që në qoftë se partitë vogla do arrin ta kuptojnë këtë, që mbi interesin e tyre të vogël është një interes i madh që ata të përfaqësojnë shqiptarët, fillimisht duke u përfaqësuar në parlament, besoj që nuk do kemi rezultatet mira në qoftë se ato nuk arrin bashkimin. Me çka kam parë, ato janë shumë refuzuese edhe ndaj njëra tjetrës. Në kuptoj, Ben, duhet të mbyll pak me vizitën e Ursula von der Leyen, e cila më rrinë pas pakorës në Tiranë, çfarë duhet të presim? Po. Jo, është, ju e dini, është inercia e ndarjes ati fondit, i cili u fol që në samitin e Shkupit, dhe mbi gjitha gatishmërinë që zonja von der Leyen do ta dëgjojë nga të gjithë qeveritarët kryesorë se çfarë infrastrukture kanë për të marrë pjesën e tyre në këto 6 miliardë. Unë besoj që në një farë mënyrë Bashkimi Evropian do të tregojë që është bashkëpunues dhe plotësues edhe i procesit të Berlinit, po nga ana tjetër edhe i bashkëpunimit të vendeve tona, sepse ka parë që më shumë vendet tona mund të funksionojnë ekonomikisht sesa politikisht. Këtu është rasti Kosovës me Serbinë, është rasti Republikës Srpska me Malin e Zi, me Serbinë dhe me vetë Bosnjë. Po është dhe rasti Mali Zi tani që po kthehet gjithmonë më i vështirë. Më besoni që Mali Zi do sjellë problematika mbas pak javësh, besoj edhe më të frikshme se sa ajo e Republikës Srpske. Të tipit?
të tipit të protestave brenda dhe të një kërkese gjithmonë më të madhe për identitetin serb. Okay. Ben, shumë faleminderit. Është gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ty. Faleminderit juve. Të uroj një vim ditë sa më të mbar. Faleminderit. Okay, shkojmë në një hapësir publicitar, do rikthehemi sërish për të folur. Jemi me vëmendje maksimale nga spaku aty ku nga GKK-ja, aty ku pritet nis në 13:30 seanca për vlerësimin e masës së sigurisë për Ilir Metë, Monika Kryemadhin, Piro Xhixhon, por edhe për persona të tjerë. Do shkojmë në një hapësir publicitar, do rikthehemi.